mund të kemi dhe një fitore ashtu siç ndodh rëndom në futboll që ekipet bëjnë dhe llogari që përse të konsumohemi me Shqipërinë, le të dalë dhe Shqipëria qoftë e dyta, qoftë e treta, se pastaj bëhet dhe kjo përmbledhja e të tretave në disa grupe që nuk e di se si bëhet ai rankim, nuk jam shumë e saktë. Mendon që mund të kemi një shans nëse barazojmë që të kemi një fitore si thua të dhuruar nga Spanja? Për pyetja është në qoftë se. Kjo në qoftë se në futboll është e vështirë. Nuk duhet mendojmë absolutisht në qoftë se me bërë plane, nuk bëjmë planet. Se dhe plane në qoftë se hyse nuk do kishe ullur kokën, si që thënë njëzë, ne do kishe pësuar aty gol. Që që, kjo është një, këto logari, mua personalisht nuk është se i ka marë parasysh ose me bërë kalkulime, nuk bëjmë futbol kalkulime, thjesht kemi ndeshjen e radhës me Kroacin, edhe aty kemi shanse tonë. Mendojnë që kemi shanse me Kroacin? Natyrisht, i patëm shanse dhe me Italinë. Mos harrojmë që Rej Manaj pati një shansin e artë ku Donnarumma e pre gutovin për dryshe do kishe hyrë gol dhe ne nuk do diskutonim për hysën asë për asë një vit tjetër. Do ishim gjithë të knajqër me një pikë dhe do kishim një finale në Hamburg ndaj Kroacisë. Kështu që prapë dhe njerë. Mund të luani më mirë, mund të ishim pak më të guximshëm sepse dhe Italia. Italia pati presim ato 30 minutet e para ku ne nuk po gjeni spatëm hapësira fare dhe pastaj e uli dhe Italia tempin, fund fare rezikoj dhe Italia. Por, vajtë e susit që vajti, prapo unë me shof në mënyrë pozitive, duhet të mësojmë nga kjo ndeshje dhe ndeshje me Kroacin do shta tra një mund të bëjnë, do shta mund të këtë ndërhyrje në formacion. Qëpar duhet të ndryshoj Silvinho, mendon, për balin me Kroacin? Unë mendoj që ne duhet të jemi më agresiv. Si që thashtë dhe më përpara, Kroacia ka presionin, prapë ne jemi në pozicionin inferior në thojnëza, Kroacia ka më tepër presion e shikipi madhë, ka lëtarë shumë mirë, kështu që ato do e kemë presionin, fitojnë ndeshin. Këtë gjithë do të ashtërëzojmë, ndoshta me zgjidhje më të mirë, ndoshta, jo si që luetë me Italinë, basë golit parë dhe u këtë më brapa, kemi pak më lartë, jo të këtemi në zonë e 16, që s'pak më lartë në mes në fushës, aty të kemi më agresiv, dhe të punojmë shumë, të vrapojmë shumë, dhe pasaj të mundojmë të dhejmë dhe lojnë, brojnë me lojnë, ketë dhe më tepër mundësi dalim duele një kundra një, dhe a i mund ketë, po themi, me këtë cicit që ka, mund në zgjidhi situatën. Mendojnë që në qofë se për shumë do kishim Kroacin, ndeshjen e parë, do merte ndrysha? Se futboli, disa prej teknicienve thonë është loj episodesh, episodet ka raste që e përcaktojnë futbolin. Disa të tjerë thonë janë 90 minuta, topi është i rumbullakët, kush është ekipi më i mirë. Po natyri që ka edhe një vju e shmëri ekipesh edhe fanela është ajo që ka pesh. Mendojnë që po të kishim Kroacin ndeshjet parë, mund të kishim një qik më shumë hapsir për të pasur fat? Nuk e mendoj... Jo, se mendoja shu, se dhe njerë, dhe Kroacia, ne përflasim pra për një skuadrë që ka ndalë finalet të botrorit dhe 2018 mos gaboj, pas ta edhe në botrorin e kaluar kanë bërë jashtëzakonisht mirë, shu që është një skuadrë jashtëzakonisht e madhe me shumë element, me shumë tradit, në kjo nuk lënë rol fare për mendim tim. Grupi faktikisht është një dhe grupet më të vështirë, ose grupi më të vështirë që mund në abinte ne dhe në Gjermani, shu është tematizu këj grup që si grupi më i vështirë. Kështu që për ne dhe njerë, edhe mund të humënim me Italinë, se ajo nuk është, po themi, gabimi që humënim me Italinë, por kishim mundësit tjepnim, po themi, kishim një loj pak më ndryshe. Pak më ndryshe, mund të humënim edhe 3-1, 4-1, së është, dhe dhe jërë, Italia është një skuadër jashtëzakonisht e madhe. Shpresoj që me Kroacinë kemi nxjerr ato, po themi, kemi taktikën e dur dhe qasën e dur për me marrë dhe aty ndoshta një fitore, pse jo. Po me Spanjën, me ajsa pe për balë Kroaci, Spanjën dhe qëpar e këpjër Spanja? Spanja, përmenimin tim Spanjë që nga fillimi, parë se me fillu kampionatet e Europian, kam thënë Spanja është me pa përshtatë që janë për ne. Mënyrën se si luajnë ata janë jashtëzakonisht shumë lartë. Dhe aqë më tepër dhe Kroacinë e rrafën, ose fituan ndeshin shumë letë, po themi, mund të kishim fituar dhe më lartë me gola, kështu që Spanja dhe që the pak më përpara, në qovë se do aktivizoj ato lojtarë
që nuk kanë luajtur në dy ndeshjet e para, do të bëhet më rrezikshme për ne sepse ata do të tregojnë veten që të marrin një vend formacion. Kanë lojtarë jashtëzakonisht shumë cilësor dhe ka dhe djem të ri që janë në nivele jashtëzakonisht larta.